More vesh ore bythshir kalamo, mos hap mo lajme trema, se kujtojnë këto karat se do vinë alienët na shin byth me vërtet. O Dritoro, po mos na u afro shumë, kurse ma erë rakie bu na bone tap. O Dritoro, shikoje faturën e lymit më, qa është kjo faturë këtu, 5 milione 300 prezervativa, për çaj do ky kaq shumë prezervativa, apo do me i shi ropna i greku, se se kuptoj. N'darke kena me ik te shpia prestorit historisë, do bojna drun bar edhe do ikim si aliena. Ule kokën, Lano, se na pa kokë bolja. Merre në telefon, merre në telefon. A të bëj mërkar, nuk e shefe? Alo, cili jeni? Unë jam alieni dhe ti je personi i parë që të qi në byth, sepse ti di shumë për alienët. Mos more, ma gjetë shpinë alienët me njëherë, ta marr valixhen dhe tiki t'i shpëtoj karit të alienit, se mos na qi në byth. Vërtet mendove se mund t'i shpëtosh karit të alienit, more kokë bole, por vetëm me një kusht mund t'i shpëtosh. Amon more alien, cili është ai kusht, ma thuaj, të lutem? Do ikësh nesër në shkollë dhe do t'ju thuash të gjithëve që alienët ekzistojnë.